Kryetari i Myta Hera Skuka thot se është shqetësues rritja e numrit të infektuarve në mbar komunën pas lirimit të shumë masave për lejimin e levizjes dhe veprimtarive biznesore, dhe apeloi për kujdes të shtuar në mos përhapjen e mëtejme të kësaj sëmundje. Vetë rasti që ndjek faktikisht në javën e kaluar, nëse shohim mesatarin, është çdo ditë dikur atë 100 persona të ri të identifikuar me COVID-19, edhe kjo na bën të brengosim më shumë se shkalla e përhapjes po rritet shumë më shpejt. Problemi nuk është kyç që mendoj që është edhe numri i pakt i testimeve. Themi gjërsa në muajt mars, prill, maj, gjithmonë kemi pas 5-10% të rasteve të testuara që dalin pozitiv. Tash mund të them që mbi 50% i testimeve po na dalin pozitiv. Djemë Prizren kanë qenë dikurat 15 raste, kemi pas vetëm 28 testime apo 30 testime. A i mëte i foli edhe për ndryshimet të reja në kabinetin e ti qeverisës, ndryshimet këto në shërbim të përmbushjes e zotimeve elektorale për qeverisje të sukseshme, theksoj a i. Kemi pas një ndrim të drejtorive, edhe një freskim të themi në disa drejtori. Është tani janë caktuar shumica e drejtorve, ata kanë filluar punën këtë javë. Normal, unë këtu du me falenderu edhe drejtorë të cilët kanë qenë deri më tani në drejtorit të ndryshme. Ne, si mas një analizet të institutit GAP, jemi dikurat në 70% të premtimeve jemi duke përfunduar. Në 20% kemi filluar punën edhe do të mbarojmë deri në fund të mandatit. Po normal, gjithmonë, si thash, pozitat tona janë përkohshme, edhe gjithmonë duhet të jemi të gatshëm që të marrim detyra të reja. Edhe në atë aspekt unë falenderoj edhe drejtorët e vetër për punën që kanë bërë deri më tani, po edhe drejtorët e ri të cilët do të vazhdojnë këtë punë edhe me më shumë energji, edhe që të arrim të gjitha objektivat. A i tha mëtej se qeverisjen komunale të Prizrenit e presin shumë punë, pasi po ballafaqohemi me probleme të natyrave të ndryshme, si pasojë shumë çështjeve administrative, përfshirë edhe dëmët që po shkaktohen nga pandemia. Deri më tani kemi probleme me të hyra, nga se COVID-i, pandemia ka godikur rënd ekonominë. Në anën tjetër kemi probleme edhe me alokimin e buxhetit nga ana e qeverisë, domthonë nuk kemi buxhetin e plot që të implementojmë, ato po na japin, domthonë si po krijojnë të ardhurat në qendër ashtu po na vijnë. Edhe problemi kyç ka qenë që gjatë kësaj deri më fillim të qershorit faktikisht edhe procedurat e prokurimit, edhe procedurat e rekrutimit kanë qenë të bllokuara. Edhe tani kemi filluar këto procedura, edhe i kemi vetëm 7 muaj në implementimin e të gjitha projekteve që i kemi për si vjet. Edhe na vjen një përkushtim shumë i madh nga ana e drejtorëve dhe të gjithë stafit komunal që të arrim që ta implementojmë të gjitha projektet që të kemi para pas për si vjet. Normal, procedurat e prokurimit ju e dini në Kosovë se zgjasin shumë, sidomos me ankesa, me këto vendime ose kohën e gjatë që OSHP-ja merr vendime. Përshpresoj që duke marrë parasysh edhe gjendjen ekonomisë Kosovës, duke marrë parasysh edhe këto vonesa që janë bërë paraprakisht, edhe këto organizata ose institucione shtetënore punojnë shumë më mirë, që të arrim, domethënë që të implementojmë buxhetin e komunës. Ndryshe, emrat e rinë të kabinetit qeveritar të Myta Hera Skukës janë drejtori për shërbime publike Osman Krasniqi, drejtori për bujqësi Agron Limani, drejtoresha për shëndetësi Narcize Arënliu Hoxha, ajo për financa e ekonomik Leonora Qereti dhe drejtoresha e re e kulturës Emilia Regjepi. Ndërkaq, ende nuk është bërë emrimi drejtorit të ri të inspektorateve, i cili sipas kryetarit të Skuka pritet të emërohet shumë shpejtë.